Lutem do kalojmë me interpelancën. Mbas fjalës së zotit Bashas, kalojmë me interpelancën. Zonja kryetare, transparenca shërbehet përmes procedurave parlamentare. Shkelja procedurave parlamentare bëhet për të mohuar qytetarëve transparencën. Amnistia nuk ka qenë në rendin e ditës. Doni ta fusni sot pa e kaluar në komisionin e ligjeve. E votuam zoti Bashas. Dhe naftoni, po i flas qytetarëve. Dhe naftoni që çfarë kemi ta themi këtu këtë sallë. Pse? Përgjigja është fare thjesht. Sepse ju nuk doni që qytetarët të kenë mundësinë të njihen me një amnisti e cila shpërblen zyrtarë të korruptuar dhe zyrtarë të dënuar nga GJKK-ja dhe ndëshkon opozitarë dhe protestues të tjerë. Sa për kategoritë që përfitojnë sipas këtij propozimi, ata janë fare të qartë. Përfitojnë zyrtarët e dënuar apo të hetuar në nenin 244 korrupsion aktiv i personave që ushtrojnë funksione publike, korrupsion aktiv i në punësve të huaj publik, korrupsion aktiv i funksionarëve të lartë shtetëror ose të zgjedhurve vendor, ushtrimi ndikimit paligjshëm ndaj personave që ushtrojnë funksione publike, refuzimi për deklarimin, mos deklarimi, fsheja, deklarimi, rremi, pasurive, interesave private të personave të zgjedhur dhe në punësve publik, shkelje barazis pjesëmarrësve në tendera apo në ankande publike, korrupsioni pasiv i personave që ushtrojnë funksione publike, korrupsioni pasiv i funksionarëve të lartë shtetëror ose i zgjedhurve vendor, korrupsioni aktiv i gjyqtarit, prokurorit dhe i funksionarëve të tjerë drejtësisë dhe pikat pasuese të tij në nenin 319, korrupsioni pasiv i gjyqtarëve, prokurorëve dhe funksionarëve të tjerë të organeve drejtësisë, korrupsioni aktiv në zgjedhje, përdorimi funksionit publik për veprimtari publike, për veprimtari politike apo zgjedhore. Pra ata deputet, siç u shpreh dikush që nuk e ka parë propozimin, të gjitha këto vepra do të amnistohen me votën jo transparente të pakaluar nga komisioni zgjedhor, një pazar të qartë ku përjashtohen kundërshtim atë që pretendoi ministri i drejtësisë, protestuesit masivisht, të gjithë protestuesit pa përjashtim, gjithë protestuesit e opozitës janë akuzuar, hetuar dhe dënuar për nenin 236 fraksion 2 kundërshtim punonjësve të policisë si akuzë kryesore, ndërkohë që propozimi prek vetëm 236 fraksion 1, po thuaj se asnjë protestues nuk përfiton, zyrtarët e korruptuar, të dënuar, apo në hetim përfitojnë. Është e qartë që ky pazar i ulët është një pazar antidrejtësi, është një pazar anti-spak, përfitojnë të korruptuarit, dënohen dhe përjashton nga përfitimi protestuesit kundër korrupsionit, përfitojnë pra të korruptuarit dhe dënohen ata që janë ngritur kundër korrupsionit dhe kriminalizimit të shtetit, duke përfshirë zyrtarë të lartë të çështjeve që gjoja janë në hetim parlamentar, siç është ish sekretarja e përgjithshme e shëndetësisë. Zoti Manja.